Në fillim të shtatorit këtu kemi pas nga një deputet dorëheqje nga mandati. Kryeministri e përshëndeti, partnerët ndërkombëtarë përshëndetën. Sot dëgjojmë se kjo dorëheqje nuk është depozituar. Çfarë ka ndodhur, zonja e zotri? Si mund guxoni të gënjeni opinionin politik, opinionin publik, deputet këtu, partnerët ndërkombëtarë? Se kryeministri nuk flet dhe nuk jep shpjegim. Se majoranca hesht dhe nuk jep shpjegim. Kur ka ndonë do një herë që të thohet se është dhënë dorëheqja mandatit, por ajo nuk ka ndodhur. Dhe ju heshtni të gjithë dhe kanë kaluar më shumë se sa një muaj.